Studirajte oni këtu ushtri. Një shkollë ka 360 nxënës. Çdo nxënës mëson vetëm një nga gjuhët e huaja, italisht, greqisht, anglisht dhe frëngjisht. Tabela tregon si janë shpërndar nxënësit sipas gjuhës që studiojnë. Drejtori i shkollës, për të pararitjet të nxënësve, bën një zgjedhje të shtresëzuar prej 60 nxënësish. Di numërin e nxënësve që do të zgjidhen nga secili grup. Atëherë, ja ku është tabela. Italisht janë 96 nxënës, greqisht 42 nxënës, anglisht 150 dhe frëngjisht 82. Nëse bëjmë shumën gjithsej, do kemi 62, 82, 10. 10. 1 nërmet edhe 9 këtu, 10 edhe 4, 14. 14 edhe 5, 19 edhe 7, 26. 6 në 2. Edhe 1 këtu, 3. Ja pra kuptoni, 360 është numri i nxënësve të gjithë shkollës. Edhe këta janë shpërndarë, thamë, si pas këtyre degëve. 96, 22, 105. Tani, nga këta 360 nxënës do të zgjidhen 60 prej këtyre. Atëre, çpjesë nxënësve, në fillim, do të jemi çpjesë nxënësve do të zgjidhen. Atëre, kemi 60 mbi 360. 60 mbi 360, nëse do të bëjmë në thjeshtimin, thjeshtohen me 60 këto, pjesëtohen të dyja me 60, edhe këto del një, mbi 6. Pra, një 6 të gjithë nxënësve do të zgjidhen. Nga 360 nxënës, një 6. Atëre, që zgjidhja tjetë e shtresëzuar, duhet që nga këta nxënësit, që mësojnë italisht, një 6 të duhet zgjidhen. Po kështu një 6 e këtyre që mësojnë greqisht, një 6 e këtyre që mësojnë anglisht, dhe një 6 e këtyre që mësojnë frëngjisht. Atëherë, i marrim me radhë italisht. Një 6 e 96. Një e 6 herë 96. Barës, 96, mbi 6, barës, 16. Kjo tjetra, greqisht. Ja, për me vetë u shku këtu, një 6 e 22-shit, pra 22 mbi 6, barës me 7, një 6 e 150-ës, pra anglisën, një 6 e 150, edhe kjo është e barabartë me 150 mbi 6, barës, 6 e 5, 2, 25. Edhe e fundit, përfrëngjisht, një 6 e 72-shit. Edhe kjo është 72 mbi 6, që bën 12. Atëherë, nëse do t'i vendosim ta këtu në kjo tabela, mund ta bëjmë kështu. Numri i nxënësve të zgjedhur. Nga këta 96, do zgjidhen 16. Nga këta 22, do zgjidhen 7. Nga 150, do zgjidhen 25. Edhe nga 72, do zgjidhen 12. Kjo është një mënyrë për të bërë një zgjidhje të shtresëzuar. Zgjidhje e shtresëzuar, kjo dhe kjo dhe me shtresë. Kaq pra, me lidhje dhe me këtë ushtrim.